ishte mi dashtu, na kemi pas një mysafir, një telefonat, se disa ju kujtohet. Para se me shku në pushimet e verës, nga Holanda, edhe kemi fol për studentet atje kur shkojnë. Ka një pozit shumë të mirë në Holandë, Nazmi Usufi, që sot unë kom knatësin ma në fund, këtë dëgjusin ton, që është tashë sa vjetë jashtë, me pasin studio dhe me fol për jetën e ti atje, dhe për shumë student të rinjë që ishe edhe në ndoshta ministri të Londrës, jo po të Holandës, edhe për jetën që bëjnë atje. Ka shumë student të rinjë thash, ka shumë të rinjë që po shkojnë me studiu jashtë vendit, dhe kjo është e mirë, por me çfarë ballafaqohen ata në studio. Nazmi Usufi është bab i tre fëmijëve, kandidat doktor shkencë në auditim financiar, studimet i ka përfundu në auditim operativ, ka 25 vjetë që bën punë profesionale në menajment dhe udhëheqje, në pas telekomin e Holandës ka fillu punën, pastaj në Ministrinë e Bujqësisë, pastaj në Ministrinë e Drejtësisë në sektorin Drejtoria a Burgjeve dhe pjesë e Ministrisë së Shëndetësisë. Tash jemi live bashk me dëgjusin ton, Nazmi Usufi. Mirë se na erdhe. Mirë se gjeta, Edita, ma në fund bashka, po u na dhe unë. Senet e mira zgjatin shumë deri se të arritë cilimin. Është një proces. Qenë kemi mirë, 12 vjetë me radar, dhe më thonë, jemi të mirë. Jarë zakonisht mirë. Po bëja i gare, zotri Usufi, a je dëgjus i ka motë shumë i radio duka gjinit? Po, që nga fillim, jë thuja, që dhe mos programin e juaj, kur kom kohë, e për qëllë, me qenë se agenda ime ditore punë është te për njëshur, mirë po mundohem gjithëse që për qëllë kur i ka mundësit. Keni një program qartë, zakonisht mirë, që dhe mos me publikun dhe audiencën e mërkullushme që keni. Është e vërtet, shumë e kemi audiencën e mirë, njerës të mirë kemi. Trego ma profilin të ndë, jeta jote, kur shkove në Holandë, qa punon sot? Edita, kjo është një pyetje shumë... Po, në pikam shkullta. Po, thëmë drejtën, dihet situata në Kosovë që ishte në vitet e 90-ta. Jo vetëm për mua personalisht, por tërë Kosova ishte e nështruar ndaj një terrorit pa parë, ndaj pushteti huaj që kishëm në Kosovë, një okupim totalitar në Kosovë, a okupim pat ndikim edhe të jeta ime, kështu që u të të rovas bashku me bashortën time, Ferdien, që është po ashtu ekonomiste, ne dytë jemi ekonomista, diplomuam vitin 1989 në Universitetin e Prishtinës, Fakultetin Ekonomik, dhe deri në vitin, fillimin në vitin 1994, jetuam, vepruam dhe u martuam në Kosovë. Okay. Kështu që situata dëmanë ishte ajo që na dha një rrugë jo dëshirueshme, them shumë sinqerisht, rruga më e vështirë në jetën time ishte kjo. Të largohem nga familja, nga nëna, nga vëllezërit, nga vendi, nga Vendlindja, nga Kosova, nga njerëzit që kisha afër, se isha edhe aktivist në atë kohë, zhvillimi në Kosovë, dhe më dukej se bëra një gabim, them kushtimisht më dukej sikur një lloj tradhie kur lëshova Kosovën. Emigruam në Holandë, në shtetin e luleve, shtetin e tulipanëve, shtetin e ngjyrës portokallt, një shtet. Jo, ku... ngjyrës jeshile. Po, ngjyrës jeshile, gjëra kombinime. Se ka që e njohin ndryshe. Po. Nuk i njohin këto ngjyra të bukura, apo e njohin për ngjyrën jeshile. Po, çështja e ngjyra është një shkencë. Rrugës do ta bëj edhe pyetjen e jeshiles. Kur për herë të parë e provove? Po po ai gore. Jo, lutem, kjo është emision shumë i hapur dhe dëshiroj pyetjet e hapura, edhe kështu që morëm një rrugë shumë vërtet. Ju të dy. Ne të dy të bashku. Ende pa kryu familje, ju të dy. Ende pa kryu familje, dhe shkuam atje në vend huaj, ku kishëm barierë shtate në Kosovë, që lëmë familje, zhvillime shumë dramatike në Kosovë, dhe u sistemuam atje shumë shpejt, e murëm lejën e qëndrimit. Super. Dhe ma në lejën e qëndrimit, shtremim politik në atë kohë, edhe filluam me një integrimin. Se rranë parë që duart të gjesh vete një shtetë huaj, është integrimi, njoja gjuhës, kulturës, traditave, rregullave, gjithë ato
mentaliteteve ndryshme dhe fillova procesin, ndjeka gjuhën holandeze. Në atë kohë ka qenë ndarja e studentave në bazë të përgatitjeve profesionale ku isha unë. Dhe unë shohë që a ishte atëherë shtatza në fëmijën e parë, në Arbresha, që është fëmiju jonë i parë. Ama, në Arbresha e ka emre, sa e mërë bukur ka. Faleminderit, është edhe me bukur, me gjithat bukura. Edhe fillova studime, në kryva shumë shpejt, u dalova pak, se kisha etje për studim, e mbarova me sukses dhe nga aty të e pa gjarësin time dhe talentin besa që kisha dhe për shkencat egzakte, atëherë kolektivi shkollës më afro një vend praktik në Universitetin e Erasmus në Notre Dame, që të bëj një praktik të shofim se për ku është qëllimi im të arri, dhe aty thuja ishte startimi im profesional. Nga aty rash kontakt me shumë kompani shtetërore për mes universitetit, se është burim. Aty universitetet në Holandja në burim i kuadrave jo vetëm i administratës shtetërore, po dhe gjitha kompanive tjera, gjitha ndej, dhe kontaktojnë me kompani që kanë punëtor nevoj, kështu që në atë ku kisha fatën të bëjnë kontakt me odhësit e post telekomit holandes, kishëm një takim edhe bas disa biseda u pranova atje, në post telekomit holandes, si antari analizave financiare, ishte puna parë, ishte, kisha shumë vështërsi të ndrejten e dita, se kisha lënë një gjendje shumë të ranë Kosovë, dhe me thonë drejten, jetoja sikur andër, a do të themë Kosovë, a do të mbetem këtu. Mirë po, atje ka një strukturë shumë strikte administrative. Atje fillonin me u botë gjitha sendet ma serioze, ma serioze, ma me regullë, ju me shpirtën Kosovë. Po, thënë drejten ajo, edhe njoja e gjuhës nuk ishte në atë nivel që kërkohi vendin e punës, thëmë shumë sincerisht, kështë a vështërsi, së është dashur atje që ku të raportohet edhe drejshkrimi, edhe gjuha, edhe gjitha atje në nivelin maksimal. Dhe me thonë, së kur të thëmë pak, është i mish pa, dashtë thëmë diska negative të këne, po për shembull shkoj një i apo e, i nazmijo, apo e nazmijo, sa dhe në aty ka dalim të halandes dhe upë kuptimin e fjales, dhe me hanë fjalit është dashur shumë shkuën. Mirë, tu i kalu këto detajet, kaloj ma shpet në topa se s'kemi me pas shumë ko. Prej kësaj pozite kalove në? Në Ministrinë e Bujqësish, atje si kontrol financiar, atje ka më dheqë edhe një klub të vogël të financiarve. Po ashtu ishte faza dytë, dhe me hanë pas post telekomit, ma si bërja një përvoj shumë të mirë atje. Qësh funksionat? Ministria Bujqësisë atje? Po, atje dihet që Holanda është një prej vendeve në botë që dallon që buxhetin më të madh në atë kohë e kishte në Ministrinë e Bujqësisë. Ministria e Bujqësisë Holanda është prioritare. Bujqet janë atje... Prioritare. Po, prioritare. Dhe bujqet ka një vend shumë të privilegjuar në shoqërinë holandezen, por edhe në politikat ekonomiko-financiare, bujqetore të shtetit holandez. Dhe më hanë mbrohen, financohen në kushte ku kërkohet dhe ministria faktikisht me dekët e saj është një prej ministrive edhe tash ma vitale, ma interesante që i kushton shumë shtetive mendje. Edhe është një Holanda me produktet e saj botësore, thuja në përshon venet botës, jenë produktet e saj që plasohen me kualitet shumë të lartë dhe kërkohen gjithandej. Dhe bëhanë ka një vend shumë dveçant në bugjetet në politika zhvillimore të shtetit holandes. Aty punova, jo shumë gjatë, dhe u kërkon të një vendi punës në Ministrinë e Drejtësisë, gjësish në burgun e Skefeningut, besoj që është i njohur për gjithë opinionin tonë shqiptar gjithandej, u kërkon të zyrtari kryesor për bugjet dhe financa. Edhe, thashaj të aprovoj, ishin shumë arsye atje, thashaj të shofë si funksionon këtu burgun, në ndërkomtar, një për burgje më të përfullur në botë, dhe u prit këtë vinë ata kasapë të Balkanit. Tregon prej Ministrisë Bujqësisë, që shkallove në burgje? Po, është një... Që shkallove prej Bujqësisë në burgje? Po, nga profesionit të janë beta atë, të financat, të ekonomia. Të financat në burgje? Po, mirë po atë kisha... Hajde, shpjegoj ma pak burgun e Holandës? Qështet financiare me sigurisë, po ka dhe një arkitekturë, shumë interesante, burgi, agës, nukasje. Qka e dalën me të Kosovës? Me siguri këtë krasim, se ta shë ke edhe profesion, e ke bo? Po, që dalojnë shumë, shë që nuk kom qenë në burgjët e Kosovës, asë si musafer, po asë nuk i kom vizetua nga afrë, dhe për kondër dëshires time, pas luftës është fjala, atje dalon që taman i burgosëri ka edhe ato dutë për shtatët,
regulave, duhet të përshtatet jetës, duhet të kryja të obligimet që ka, okay. Dhe për disa është në hetime nuk thëmë drejten edhe nga personeli i burgut, nuk shqyqohet ma të syrin si i akuzuar apo njëri që ka bërë që është e trana për diri sa të thëtë gjykata apo gjygje apo prokuroria fjallën e fundit. Do me thanë, dalëm ata që është dalimi, besoj që të na, në atë moment që zine diko shkon në Burgun, në Kosovë, e ka një prioritet, e ka një status pak më ndryshe, e ka mbindjen, edhe pse nuk e di nga afër, mirë po që përderi sa të merë dënimin, përderi sa apo lirohet, nuk konsiderohet si person për atë vej për që akuzohet përderi sa epet delikti fundit, përfundimtar nga gjykata apo njërës të profesionit të gjithësis. Edhe mirë po Burgu i Hagës është një prej burgëve më të mëdha ndërkombëtare. Atë kanë ardhur përpos ish kasabe të Ballkanit, si do Miloševiqi me klikën e vet, edhe pse nga numri numër shumë simbolik i vogël, aty kanë ardhur shumë njerëz nga shtetet e Afrikës, nga Ruanda, nga Angola, nga Sudani, nga shumë vende tjera, nga Eritrea, nga Liberia, nga Burkina Faso, do më han kompar shumë njerëz të burgos nga të gjitha profilet e botës, edhe nga të gjitha kontinentet thoja. Mirë po mai veçanti ka qenë kur njerëzit tanë të ushtrisë shërimtare Kosovës erdhen aty për herë të parë, isha aty, si njeri, dhe me thanë, që kisha në nësupët e mija, menajimin e financave të paras, të burgut, dhe ishte një përvoj shumë tjetër. No, zëtë sa e vështirë. Hajde, të rëgëm atë moment? Po, qërë po të thamë shëngjerisht, për posë kësaj, duhet themë se, kur e prunëm këta gjakpirësat e Beogradit, i pa isha unë aty si punëtor i pari financave, ndërsa ata një ku që në këshin dijekë, na kishin përsekutue, na kishin bërë gjitha zezat kombit ton, ta nishin si akuzuar aty, edhe kalesha nga ata, nga dhumat e tyra, dhe ishi qesha pak me atë eroni në time, thëmë shumë sincerisht, bili me atë syrin që kemë si dveçant në shqiptarit, kërse dojmë dikën, shifet që qimi jo në shumë heret, edhe drejt për drejti, edhe ishte një histori shumë, është një histori shumë veçant, pas disa vite do të shkruaj diçka rreth kësaj çështje, edhe për vojë time, edhe kësaj historie që kam përjetuar si punëtor i shtetit holandez, po i administratës shtetërore në Burgun e Hagës. Kur edhe në këta tonë të ishte një gjenë krejt jetër. A ju të regove që je po, i të në joni? Po, unë pak parë më ftoj drejtori i përgjithshëm i Burgut, se e dinë të unë isha faktikisht edhe zaven drejtori i financave në Burgun e Hagës, kështu që kishim kontaktet përdetshme me rregullta javore, edhe me menaxhmentin e Burgut, dhe i kishte ardhur letra, ishte një ardhur atë shënimet, ishin duke përgatitur dhomat, sistemimi, akomodimi, gjitha ato çështjet përsjellse që duhet i kryenin, dhe më ftoi personalisht vetëm unë ai, thotë, zdia kënë dëgjuar se mërëna një kohë shumë shkurët, kemi të dhana se do të vinë edhe ishë pjestarë të ushtrisë shërimtare të Kosovës, të qka është mendimi ju vjerë asaj, se vjen nga jo pjesë, edhe kanë ditë në biografinë time, se vjen time që vinë nga Kosovë edhe nuk kam marrë nga dëshira në Hollandë, se është shumë e bukur, mirë po u dike arsye pse kam ikur, kam dalën nga Kosova, edhe e thash atë idejtë e mija që vendi ushtarëve shërimtarë të Kosovës nuk është në Burgun e Hagës, edhe këtu absolutikisht. Vendi atyre që kanë djetë, kanë vrarë, kanë përsekutu, këta kanë brojtë pragu në shpisë, familjen, vendin, lirin, falë atyre dhe ju, komunitetit holandez dhe Unionit Evropian, NATO-s, shtetet bashkura, dhe mëndë gjitha shtetet më demokratike, u shlurua Kosovë, edhe këta kemë kanë qenë pjesë e asaj liris tonë. Kështu që e thash atë mendimin temë, atë opcionin temë, se si mendoj, që ka mendoj, mirë po, ma të rjeku pak vërejtjen, se të kesh kujdes, të ndash privaten, personalin, dhe e zërtare. Bili po më thotë nuk e arroj kur, a ishte një praktikusi madhi fesë katolike, thotë nazmi dhe thotë pa të regojnë që shë, unë gjithështu në dhe dile, shkoj regullesht në kishën katolike këtu në Hagë, mirë po, nga dita hënë, derit premten, jëmë zërtari, bukot, dhe nuk më interesojnë shumë ato qështje personale, sot jëmë punë, i përkushtohem punës, ligjet, detyrave, përgjithsive, ta kështë unë si këshilë, e di që ki gjenje, ki emocione, mirë, po ndaje mundësisht atë qështje në emocionale. Ta është regëm sa ke mujtë me nda, o, vetëm edhe 8 minuta, 7 në mbetën. Nuk ishte lethë, nuk ishte lethë e dita, onë, po sa erdhë në ushtarët, ishë ushtarët të që kësë, Fatmir Limaj, Haredim Bale dhe Isak Mosliu, unë pas një jave nuk mujta me nejtër, kërëgjë nga emocionet e mora një letër të formatet A4, e shkrua nga zyra ime aty që ishte në
në ndërtesën e burut Hagës, edhe shkruaj biografinë time paksa, edhe ju afrova pak një për të drejtën një mundësi që nëse ka diçka që mendoni që shkelën rregullat, jeni të pakënaqur, mirë po edhe familjet e juaja kanë mbështetjen tek familja ime, unë do të mundohem që i trajtoheni ashtu si duhet. Është një letër që është tash që më ka sjell pak këqëqarje, probleme, kanë pa larguar pak nga ajo zyre, përderisa i morën informacione se s'ka ka qenë qëllimi ose letre për kraja e atij grupi ton dhe domethënë kanë qenë emocione shumë të përzira. Shumë të përzira dhe nuk kam mujtur me ne këtë unë kryqë. Mundu diçka në atë timen për të mundësive me ju shërbyje, me ju afru atyre njerëzve që kishin ardhë. Tregon pak, a janë mirë djemë tonë atje, po mendoj për kushtet që kanë, për gjendjen që e kalojnë, me qenë se frymen e din? Po, janë mirë, kushtet janë të mira, është gjitha gja nivel, mirë po e vetëm e keqat keqës është se ju ka më hu liria tash, janë të kofizuar, veprimi tyre, liria tyre, fjala tyre, biseda. More dhe, në humbjet më të mëdha janë familje që i kanë pas, nuk i kanë leju me ardhë. Njerëz që kanë udhëzuar shtetin. Fakt, kjo është diçka. Është e dhimbshme. Kjo është shumë e dhimbshme, edhe sipas bindjes time është një padrejtë e madhe që po i bëhet popullit tonë të Kosovës. Shumë. Atë kalojmë në fund. Po, se është ritmi i pyetjeve të gjata apo po shoqë çdosh një orë me lon bisedën. Për juve, zotri Jusufi, 3 tonë kemi, kjo ka qenë arsye pse uftove në studio, 3 tonë po shkollohen jashtë vendit, dhe unë uroj që nisë me qenë kontribut dhënës në vendin e vetë, nga gjithaj shkollim që e bëjnë jashtë, dhe që jam në parim jam shumë e bajtimit, e gjithë rinja jonë, ku do, ku ka dëshirë, me shku me u shkollu, por kontributin pastaj me këthy në vendë. Qfarë, a ka shumë të ri që po vinë Holandë për studime, me qka balafaqohen atje? Si janë, cili është drejtimi që ata e preferojnë mas shumë të? Që ne kemë biseduar atëherë me të telefonatën time, qëllimi ishte që përshkruaj në atë ku kërë i mora në telefon historinë e disa trive që takova në qytetin e Hagës. Aty janë vitet e fundet vinë shumë të ri nga Kosova, por edhe nga teritori tjera shqiptare. Ne nuk mund të ndajme. Mirë po nga Kosova, besoj që kemë nevoj shumë që ata të ri, është mirë pëse dalën, ti marim përvojat e reja atje, ekspertizat mira, mirë po dhe kontaktet me një shtetë të zhvilluar, ku pësimi, teorik dhe praktik janë jashtë zakonisht të lidhura njëra me tjetërën, dhe pas studimeve të kthehen në një ditë në Kosovë, besoj që... A kthehen? Po. Jo, unë them drejtën, bazë, së them jo në ata kuptimin që gjithë se cili, mirë po një numër i madhë, i tyre besoj që ta shakum takuar, hezitojnë shumë, hezitojnë, disa veç faktikisht janë inkuadruar që edhe studiojnë, po edhe të punojnë atje, sa ashtu shteti ju afro mundësin, që edhe për kondër studime të punojnë, të integrojnë sistemin e punës, sistemin social, sistemin e jetës, dinamikën e jetës, traditës, gjithë ato integrimin, dhe nga dal nga dal, pasi të krynë studimet, edhe pëmësojnë gjuhën, edhe kulturën, edhe traditën, edhe... Do të thotë nuk po këthejnë. Një numër i tyre nuk po këthejnë. Një numër, shumica nuk këthejnë. Shumica nuk këthejnë. Fati keq i Kosovës, do shta fati keq edhe i familjes. A, mireni me politika la ile ju shqiptarë që jetoni në Holandë? Me politikën tonë? Një pyetje që me dhe vërtet është aktualet e diaspora. Aktualet e diaspora. A pak për i keni problemet e juja? Bravo, i lumë. Ne, thuet një fjallë popolore, asë me shërë, asë me barileve. Një pjesë e madhe... Edhe nëjna që është... Një pjesë e madhe diaspora, qërë jeta në mërgim për më inkuadruar një shtetë zhvillimor, ekonomik, kërkon angazhim, kërkon përpjike, kërkon një vështërsi, sfida. Mirë po dhe ato, nuk janë pak ta, se jeta në gërbet kërkon shumë, është dinamike, keni qenju, keni po atë, keni jo si dhe mos njëri familje. Mirë po, ma mërmendja që, po thëmë shumë sincerisht, që kam bini që ne mërgata, jemi të kërpërzijar në politikë, do njëherë dhe ndoshtë të përste për mi. Oshë mirë pëse kemë simpati tona, i kemë ato... A votojnë për shembul të ju, Hollandës, që jetojnë Zvicër për Holland? Po,
Po, votojnë, kanë drejtën tyre pa tjetër sushme, drejta ma elementare, njëri u tje votën e vetë, votën e lirë, mirë po pazan e epe dhe nuk lëdhët, nuk mërzitët, ato ku mendon, sot ja për shambull një parti liberale, nesër partijës konservative, nuk mërzitët, nuk e ka halën, nuk diskuton, se unë një mëdhantar i komisionës gjedhore, halon të ashtë 12 vite. Do me anë konfrontohen edhe me këto zjedhë me këtë sistem shumë interesant politik në Holland, është një përvojë shumë. Pse është interesant, o, edhe 2 minuta, qëfar sistemi zgjedhor ka, qësh votohet atje? Qërë votimi, është gjithë se cilë ka drejt me votua, mire po votohet pa zë, pa zhurum, pa thirje, pa fanatizum, me program. Votohet për program, ajo parti që ka programin duhet zbatohet, sincerisht po them, nëse nuk arrit... Që ato e dimë dhe na, por s'po zbatohet. Po, e të në zbatohet. Që shqipjen që kjo pazos, dalin ata me bërtit, për shembul, unë e majmi, a ju mushen juve syt me lot për politikan të Holandës? Jo, absolutisht, për kondër e zëqeshin shumë. E për politikan të anë? A, shumë, që a shefone, që a ndygjoj, edhe një të themu... Holandezve, pra, a ju mushen syt me lot për politikan të vetë? Kur nuk e kam pa, asë njëherë. Neve po. Unë, ata them një qështje vetëm. Hajde. Unë, para se të merë detyrën sekretari për gjithë shumë i NATO-s, ka qenë kryeministër holandez për 3 mandate. Një njeri shumë i thjeshtë, shumë i modest, që kur nuk e ka përdorë makinë në zyrtare, vetëm me bicikletë. Pak pelshuat detyrën e kryeministët, shkonë dhe takohet me nxënësa. Ta i kishtë e dëshirë të jetë si arsimtar shkollën e mesme, mas postit të kryeministit po nën shkollë, nërse mirë po ju afru kjo detyre dhe e morë, edhe me bisedë me nxënësit, gazetarja bo një pyqë, tha qëfar notet dhe t'jep një kryeministit holandes për periudën 12 vjeqare. Ata janë 7 gjysë notën, dhe ma hëmë nga 5 dhe 10 me 7 gjysë e vlerësun. A i këti shumë i knaqe dhe tha, unë për vetën ti me mendej dikut që jënë të nota 6. Gjarë 12 vjetë që komponu për shtetën dhe popullën holandes. Dhe me hëmë qështja 5 që është notë, jo kaluse, a edhe vetës një gjarëshe, duke përmenun ato dopsit, ato vështërsit, ato të metat, ato gabimet, ato gjërat që nuk i ka realizuar, kështu që tek ne, për kondra zë, unë alo në kampanju politikanë Kosovë dhe Shqiptarë që ka pranu gabimet apo dështimet e veta, mënyrë publike. Kur njëherë nuk është deklaruar, është e natyrshme, gjithë kur është bënë, nuk është perfekt, bënë gabime mirë, po disi nuk dëshirojë. Edhe nuk ka normal mi pranu gabime. Tek ne, ashtu. Edhe një them, Edita, me lejët, luteme, formimi partive politike jashtë është mendimi jenë personal, kom shumë shokë, shumë dashamirë që i prim partive politike në diaspor, absolut e kesh gabimi ma i madhi politikës shqiptare, sidomos Kosovës, është formimi partive politike jashtë, duke ditë që ka bërë buku një përqarje, dasi të komunitetit shqiptar jashtë. Edhe në vend që të formojmë klube, shoqata, kulturore, arsimore, tjera, profesionale, njështë dëtëron të shërbejmë politikës edhe në gërbet. Kjo, si pas mendimit tim, nuk është e mirë, nuk është arsyshme. Për mu ke shumë knacimet pasë në studio, zotri Jusufi. Unë e kësha doshë edhe shumë gjatë me folë me vazhdu, po vazhdoj me telefon të ashtutje. Po, gjithësësi. E kom gjithësësi me mbyllë këtë situatë në emisionit sot. Falimderit shumë. Falimderit. Ni, e kom me të rëndësishme me mbyllë me një telefonatë, sepse kom asë i sot me nxësë, kom ardhë herët.